Për dallim moshatarëve të Taulantit, ai zgjodhi që çdo qes të jetës së tij ta kaloj duke ruajtur bagëtitë e tij. Përpara kena pas gjithmonë, kena pas edhe këtu në herë para luftave do bullica që i thojë, na bullica s'dia e dini. Edhe tani shoki aty ja kena nisë bep që prindë të tu nuk kanë pas diçka arsema, diçka zanot. Ma shumë që i kanë kombinu, kanë për shkak ambientit, venit, rrethit. Edhe që është fshat e kësene, i kanë integru me mirë me bëjtësi. Edhe tani kena fillu edhe na, si pa sy kena shkry shkollën e mes me sene. Kena startu edhe këto ndim babës. Lopët janë shumë më tepër se thjesht bagëti, janë pjesë e rutinës së tij, miq besnik në udhëtimin e tij përmes jetës, një djalë që nuk ka nevojë për pëlqime në Instagram apo për ndjekës në TikTok për të ndjerë vlerën e tij, pasi lumturia e tij buron nga thjeshtësia e jetës rurale. Ok, ta shto është edhe ku a vjeshtës, fillon edhe për përgatitjen e tokës, për mbjellën e grumit, cene, po përditshme që është ditë përditshme, është ofër 7 veja fillojmë me mjelin e tëmve, te i ka ora 9 të i kry, i shlojmë në livale, e pastaj të lëmbira me pun tjera që janë, për shumë si vjeshta që janë është ai levrimi edhe mbjellë e grumit, e kështu vazhdojmë më rendë, ditë e që i shkujnë, e si shtu, shkojnë një ditë. Edhe mbrëmja e pinë gjasht i shtim brena, i krybim ato procedura që shkojnë edhe përfënda. Sa ki një hrinë dështë apër ljopët, sa kujdesësht për to abartin smundje, sa i kujdesësht nga aspekt që shëndetësor, që ljopat që jetë shëndetëshme? Po, për smundje ka, të veçanë së dëmës të këto qumështoret, ka smundjen e qumështit edhe që është një farsmundje që ndikon të qumështit e sene, po me përkujdesje, me vetënarë, tu asë të mësu, tu asë jena mirë, këta i ne kena marë, nuk kena fort probleme me smundje, kështon që janë.